Sot kemi ardhur në fshatin Buqës, rreth 45 km larg Tiranës. Personazhi që do të takojmë sot është tepër interesant. Është fjalë pak, por veprat e saj flasin shumë. Përjetimet nga jeta në fshat, lidhjen e fort me familjarët dhe rutinën e saj, ajo i ka hedhur në Telajo. Punimet e Arnildës janë vlerësuar edhe nga ambasador, ndërta ishë ambasadorja Yuri Kim. Por se si është përditshmëria e saj, le ta zbulojmë bashk. Zakonisht zgjohem herët, po kur vi fundjavë e këtej, zgjohem në orën të dëgjysh, mundësisht me 3 alarme. Unë jam Arnilda Gëçyku, piktore, dhe kjo është rutina ime. Nuk jam tip që i kushtoj shumë rëndësi pamjes së jashtme, po diku kam pas qejf të eksperimentoja, sidomos me flokët, kur për 5 vite i kam pasur jeshile, dhe kjo është arsyeja pse unë e kam bërë këtë pikturë në mur, Grinchin, sepse gjatë saj periudhe, ku flokët e mia ishin jeshile në Akademinë e Arteve, me quanin Grinch. Pasi zion, kjo është gjëra parë që bëjnë në mëngjes. Dalë këtu në balkon dhe sodis këtë pamje që më ofron. Unë kam lindur këtu në fshatin Buqës, fshat që njihet për kulturën e bujësisë. Dikur këtu këto fusha kanë qenë të mbuluar me ujë, këneta, dhe në ato kohë njerëzit kultivonin orizë. Dhe mbasi unë thanë, u kthyen në toka bujësore. Më mungon herë pas herë, tani që jeta ime është ndarë në dy pjesë. Tani unë jetoj në Tiranë dhe fundjavëve kthehem këtu. Ajo çfarë më mungon tjetër nga ky vend është qetësia që të ofron, ajri pastër, dhe përveç kësaj dhe familja ime dhe të afërmit e mi. Të gjitha këto përjetime, ky mall, kjo nostalgji që kam përjetuar, i kam hedhur në Telajo. Faleminderit, ma. Të bashkë mirë, zemër. Një nga gjërat që më mungon, tani që kam shkuar atje në Tiranë, është dhe ushqimi mamit tim.
ishe ti? Ku ishe? Ku ishe ti aq parë? Ku ishe? Co vonove? Në shtëpinë time kemi 12 mase. Ndonë se janë njësoj dhe tjerët i ngatrojnë dhe nuk i dalojnë. Unë jo vetëm që i daloj, po i kam vendosur edhe emra. Ky është Hermes, ndonë se pak impulsiv, por e duam shumë një i tjetrin. Kurse kësajt ja kemi vanë e imin krushk. Se kjo është si krushk e vogël. Qa bënd t'i keri? Nëshda andra pa andra. Ka për jugën e sajt ani, vetëm breath. Gjuan Uritha, Ming. Këtu kam disa copëza kujtimesh ka fëmiria ime. Më kujtohet, por edhe më kanë thënë prindrit që kam qenë një fëmijë shumë lozonjar, shumë i gëzuar, e qeshur. Kjo foto është bërë një studio fotografike, prindrit na çoshin gjithmonë për t'i kapur këto momente. Ndërsa kjo foto është shkrepur tek shtëpia e gjyshës dhe mbaj mend që qaja, sepse fotografia, kushërinjt, mami, babi, nuk e mbaj mend kush ishte, më thoshin që nëse ti do bësh foto, ti do mbetesh te fotoja, nuk e për televizor më, do jesh foto. Unë kem qenë 2 vjeçe, po është kujtim që më ka mbetur. Pastaj kjo, këtu jam unë dhe kushërirat e mia, bashkë me vllajën tim, kemi qenë të vetmit fëmijë në lagje dhe me ato kaloja pjesën më të madhe ditës time, luanim shumë. Kam qenë më social, më shoqërueshme, më pëlqente shumë të rija me njerëz. Po pastaj nuk e di, me kalimin e kohës fillova të më pëlqente kjo vetmia, më pëlqente më shumë të rija me veten time. Sesa me njerëzit e tjerë. Vllai im është 2 vite më i vogël, po asnjëherë nuk e kemi ndjek të diferencën e moshës. Prindrit na kanë trajtuar njësoj. Ja, sidom, kjo vjet re edhe në këtë foto, këtu është ditëlindja ime dhe edhe se ka qenë ditëlindja ime, të dy kemi marrë dhurata, të dy kemi fryqëri dhe atë ditë. Edhe njëta gjë ndodhte edhe në ditëlindjen e tij. Nuk e di pse, po më banin më hatër se do mos babi. Edhe të gjithë më thoshin goca e babit, goca e babit, sepse kam qenë shumë e llastuar. Edhe tani ai vjen nga puna dhe më sjell çokoladë, më mban me të mira. Vazhdoj akoma atje me ajo vajza e vogël në shtëpi, edhe vajza e vogël e babit. Nga që më kanë treguar prindrit, piktura më ka shoqëruar gjatë gjithë jetës. Një histori që ato gjithmonë e tregojnë ishte kur unë sa kisha mbushur një vjeçë dhe mami ishte duke të hollë petat e byrekut. Dhe ai plur i miellit shpërndahesh na për palare, edhe unë kam adora si shkoja atje dhe me gishta bëja zgaravina ose viza. Në atë momente si kur ndihesha krenare për atë që kisha bërë. Në basë kësaj, kur prindit e mi e vunë re, po edhe si kur nuk i pëlqente kjo, ishte në klasë parë ku unë lija detyrat të shtëpisë që merja atëherë, vetëm për të bërë vizatime. E ktheja fletën e fletorës dhe vizatoja pula, këmpulash, fole pulash. Kështu nisi e gjitha dhe prindrit e mi e kuptuan që unë e doja pikturën dhe duke parë këtë ato me inkurajonin, me shumë dëshirë si nga ato dhe unë, atëherë vendosëm që unë të filloja liceun artistik Onufri. Ku rrita teknikisht, si në vizatim edhe në pikturë. Dhe nga kjo vendosa që të vazhdoja akademinë. Ndryshe nga liceu,
aty jo vetëm profesionalisht, po duhet të zhvillohesh, ta ofronte vetë akademia të zhvillohesh artistikisht. Eksperienca atje më ka ndihmuar shumë të gjej dhe vetëm dhe të krijoj atë çka më bën mua të veçantë, do thoja, ose unike. Dhe ajo gjë që më karakterizonte ishte ngjyra portokalli. Ku në qofë se dikush do pyste se kush ishte Arnilda Kyçyku, do thoshte, oh, ajo vajza që përdor ngjyrën portokalli. Dhe kjo ka qenë piktura e parë që dashje pa dashje fillova të përdorja ngjyrën portokalli. Dhe ka qenë viti dytë bachelor, ku unë nuk doja të merja lek nga prindrit dhe vendosa që ato piktura që kisha punuar në vit të parë bachelor, t'i përdorja dhe t'i ripunoja se të punoja mbi to. Lapsi nuk dukesh në ato momente si skicë, edhe vendosa që të përdorja një ngjyrë që t'ishte e dukshme dhe vendosa t'ishte portokallia. Dhe gjatë kohës që isha duke punuar, në basë skicimin, vim profesorët e mi dhe më thonë që a qëllimisht e vendose këtë portokalli, dhe më thëmë jo, ishte thjesht skica, dhe më thanë që talia, kështu sepse krijonte një atmosferë të ngrohtë për modelin që isha duke e pikturuar. Dhe në basë kësaj fillova pikturoja normal, si që kisha pikturuar, dhe më përpara po mendja më kishtë mbetur tek ajo ndjesia që jipte ajo piktur, kjo piktur. Dhe nga kjo vendosa që tani jo pa dashje të përdorja portokallin dhe të pikturat e tjera. Si që ishte këtu, këto ishin eksperimentet e mia të para. Tani jo skicën, po vendosa që të hidhja një shtresë të lehtë boje portokalli dhe gjatë punimit të lija këto të copëza portokallie të dukshme. Kështu, në bas këtyre, punova dhe shumë pikturat të tjera ku portokallia ishte ajo që e karakterizonte pikturën time. Po, në bas barimit akademisë, vendosa që sa të portokalli ta zbehja ose ta zbusja dhe tani të pikturat e mia shikon, përveç ndryshimit tematikës, shikon ngjyrën okër poshtë pikturës. Kjo studia ime, ku ndodhen ato pak piktura që kam mbetur, para tre vitesh, ka qenë thjesht kati tret i shtëpisë time, por kur u ktheva nga akademia, këtu në Elbasan më duhesh një vend ku të punoja dhe dashje pa dashje, ky kati tretë u bë studia ime. Kur u ktheva në Elbasan, subjekti pikturave të mia u bë vetë përditshmëria ime dhe familja ime, njerëzit që më rrethonin. Ku si epiqendër ishte pjesa e bujqësisë, puna në fshat dhe objektet të ndryshme që na rrëfonin. Si për shembull arkat, ku në qoftë se i shikon thjesht si arka, nuk të jep asnjë lloj ndjesie, por në momentin kur ti atë shikon në pikturë, të jep një tjetër përshtypje. Te këto piktura që kam realizuar këtu në fshat, janë prezente nuancat të ndryshme të jeshiles, kjo sepse natyra është ajo që më frymëzoi dhe u bë subjekt e pikturës time. Kam qenë e ftuar në një ekspozitë ngjyrat politike. Edhe më duhet gjeja diçka që përfaqësonte më mirë atë ngjyrën politike.
jetë njëriu që jeton, ose dikush një personaj mund t'a shprej më mirë të ngjyrën politike. Dhe vendosa avniu, sepse jetë ati nuk është ndikuar vetëm nga politika sot, po dhe nga politika atëherë, dhe është si përfaqësues më i mirë këtyre ngjyra politike. Ndonë se mirë apo keqë. Dhe kjo ishte arsyeja pse unë e pikturova avniu. Për teksta ekspozite, kjo piktur ka qenë ekspozuar edhe në ekspozitat e tjera, si që ishte ajo në Universitetin e Arteve, ku një nga antarët e këshillit studentor përzodhi punën time, këtë punë, për të ekspozuar. Po në këtë ekspozit, kjo piktur është shitur, është bler nga ambasadorja, ishte ambasadorja Yuri Kim. Dhe kjo nuk ishte e vetmja piktur që ajo përqeu tek unë, ishte dhe pikturat e tjera dhe midis tyre ishte puna diplomës, ku ajo vërtet e përqeu dhe vlerësoj atë punim. Pas diplomimit dhe ekspozitave të ndryshme, kishte ardhur momenti ku unë duhet vendosja çfarë duhet të bëja me veten time. Kalimi nga Elbasani në Tiranë ka qenë vërtet një emocion i madh për mua. Nuk ishte era ime e parë që vija në Tiranë, po këtë herë ishte ndryshe. Po vija si piktore, po vija për të pikturuar Tiranën dhe jetën time këtu. Në fillim kisha një ndjenjë frike dhe bllokimi sepse nuk doja të isha dikush që e shikon Tiranën si metropolin e madh, të rëmushëm dhe të zhurmshëm, por doja ta shikoja atë anën e mirë të Tiranës. Dhe nuk ishte as pak e vështirë për të arritur këtë. Në çdo hap, rrugë e rrugice e shikoja atë Tiranë që unë kërkoja. Është si një galeri e hapur. Është një vend ku tradita dhe moderniteti shkon dorë për dorë me njëri tjetrin. Peizazhet urbane që është i larmishëm, po ashtu si dhe personazhet e ndryshëm që ndeshësha në Tiranë. Pastaj e bukur është relative, por për mua realiteti është i bukur, dhe realiteti i Tiranës për mua është i bukur. Ndaj vendosa të pikturoj Tiranën. Edhe pse mund të hasem me shumë sfida, një gjë është e sigur. Piktura do më ndjeki gjithmonë. Për një njeri normal që do të bëjë një jetë normal është disi e letë, sepse Tirana të ofron shumë mundësi punësimi. Por unë si piktore e kam pas disi të vështirë sepse më duhet të filloja një punë me orare të zgjatura. Dhe kjo do më vononte në realizimin e projektit dhe pikturave, me shumë mundësi edhe mund më ndalonte. Pata fatin e mirë që drejtoresha e galerisë Edit Pula dëgjoi për vështirësitë që isha duke hasur dhe për projektin që unë kisha në plan të realizoja. Dhe më ofroj që të isha rezidente në Galerinë e Arteve të Tiranës për 4 muaj, ku në këto 4 muaj të përgatitesha për një ekspozit të mendoja si të gjeja një të mesme, ku dhe të punoja dhe të merresha me pikturë. Dhe puna tani ka nisur, mjaft entuziaste për të realizuar këto 25 piktura, ku njërën prej tyre dhe realizoj sot me ju. Kjo është studio shtëpia ime, ku punoj deri në orët e vonat natës. Sot kam vendosur të realizoj një autoportret, ndryshe nga herët e tjera, sot do jetë me pasqyrë. Autoportretet kanë qenë dhe janë subjekti kryesor që karakterizon pikturën time. Mund të them se portreti im është ai që njoh dhe më pëlqen më shumë të pikturoj. Është një mënyrë e dhënërit dashuri vetes. Piktura që do realizoj do vendosen në tre ambiente të ndara të galerisë, ku në secilën prej tyre do jenë të ekspozuar portrete, peizazhe, fragmente nga përditshmëria e Tiranës, sipas këndvështrimit tim.
Për të realizuar këtë autoportret, nuk më është dashur më shumë se një orë. Dhe vështirësia që has më shumë kur realizoj këtë autoportret është gjendja që ndryshon dhe ti që i aty dhe duhet ndryshosh edhe pikturën. Dhe kjo është piktura, thuajse e përfunduar, dhe tani unë po e mbyll për sonte. Mirëmëngjes, unë jam Arnila Kyçyku, piktore, dhe kjo është rutina ime. Që do them pra atë se më ka kapi nati me atë dhe nuk mund të flasë dot për ndjenja të bukura, pra. Dhe se du shumë. E, shiko, unë jam bëse njëri u me ke që ke intervistuar në njërë një dhe në tënde. Ke pasër më ke se unë, me që kash më ngushë e lo. Shiko, është shumë ftohtë. Unë ta ndi po mendoj edhe për të ftohtin, në kur që mendoj edhe qa do të them. Plus emocionet.